Keni një rrugë personal? Po, si figurë, po. Mbrom, si që keni informacion edhe ju, ka ndodhë një përleshje në kotën e 7 të realisht në këtë objekt, thuhet se janë thirrur me thikë, për arsye personale, në ashtë edhe familjare, për rastin e kanë drejtu policia në mënyrë më të mirë të mundshme, e kanë arrestuar personin fjallë, viktima është tërhjekur me ndinë të shvetë, për tjerat nuk e di. Cilat ka qenë arsyet, realisht, se pse ka ndodhur kjo situatë? Nuk mund të them se e di, se nuk e di, po në bazë të informacioneve, ishte një konflikt mes tyreve, dëgjoja se ishte një kondikim substanca narkotike, po ka fjallë që ka pas edhe ndërhyrje marrëdhënie gjona, po une nuk e di atë pjesë, si banori këtuhit, na ka të merru si rast, se kemë fëmi, kemë familje, për ndryshe ka pas edhe polici shumë. Kjo është. Nësa vite është jetoni këtu ata? Në kohë që jemi në mërë? Ne jemi këtu që 7 vite, në bazë shkaniva, ata janë që 3 mujë se 4. Po personi që u konë mërëm, u konë i rastë si shumë. Dëgjuar ju? Pa, rralë është të shkonë një mujë madhe këtu, për në ryshe keqë. Duhet që kanë qënë dajve një, pësa e vërtet është kjo? Unë nuk e thëmë, po në thëmë ato që bethu dhe të dhe që bethojnë tjertë. Në është Allah, pa. Në është Allah, kënë që ashtu, po së mund të thëmë që kënë e sakt. Realisht, mësë marrë e që ka dhëtë me zbi persona, tregova viktima është dalë për, është është rajtua me ndinë shpejt, në rrasin e kanë marrë policia, e kanë po, ma ne e qa u bo me ta nuk e di. Cilës mosh mund t'jenë personat? Në rrasin thuhet mund t'jeti kënë 35-6, aj në është ta ma i ripak, në është ta ma i ripak. Si pas, që është po thëmë 30 vjetik. Ata të dy jetonin bashkë? Jo, në asnjë rast. Në rrasi jeton të veç vetën, edhe kështë ndodhë të spontane, ka ardhë me nejtë ose shapa dhjune, ne kanë edhe ndodhë deri të keqë. Falemderit. E që kurse ka lëfshin një. Pra, si pas informacioneve të fëqinit, ishte që kishte 3 muaj që nga momentin që i akuzuari në këtë rast ishte vendosur në qytetin e Fushë-Kosovës, ndërsa a jetonte i vetëm aty, ndërsa si duket i metëm bërgj zotri Panas në fjallën e ti hyrse. Zotri Pana, nëse ka mundësit në a jepni një koment, juaj me krejt në gjarën fillimisht? Me knajsi, po nuk e di se si vjen zërim aty të këtu dhe figura. Tani e kemi zërin dhe figurën perfekte, zëtri Pano. Mirë, dakord. Më vjen shumë krej që unë nuk ju shoh, vetëm dëgjoj audio nga ju. Gjithse si, do përpijim që të komunikoj mbi bas të pyetjeve që të dëgjoj nga ju, dhe do përpijim që të jenë pjesa e bisedës. Po, për cilë është komentu jetë për këtë rast, fillimisht? Pra, kemi të bëjmë një incest dhe një tentim vrasje, një kësisht. Problemi e këtu është, për para se kemi të bëjmë me një incest, kemi të bëjmë me një djalë të ri, i cili ka humbur rrugën. Aktualisht, një djalë i cili është një person i ekspozuar ndaj lëndëve psikotrope, një person i cili është përdorues i narkotikëve, drograve, që kërkon të përfitoj seksualisht në mënyrë homoseksuale, pra kjo quhet sodomizëm, është fjala kur kryen akte homoseksuale në përmjet përdhunimit. Dhe termi mjekësor dhe termi ligjor është sodomizëm. Është fjala për një individi cili fatkesisht në lëpa fjalë, është hera e parë që në agorën e debatit publik unë dëgjoj një ngjarje të kësaj natyre sui generis, pra një ngjarje krejt unike, një djalë i ri që kërkon të përdhunoj dajen e ti. Ju e dini që në kulturën shqiptare, daja, vllai i nënës, ka një pozicion shumë të rëndësishëm në familjen e fëmijëve të motrës së tij. Nuk e di se si është në veri të Shqipërisë tek ju, në Kosovë, por kryesisht krahinat e jugut të Shqipërisë, pozicioni dhe roli i dajës së fëmijëve është shumë i rëndësishëm. Daja madje ka një rol më të afërt në jugun e Shqipërisë sa xhaxhaji, pra vllai i babait. Është i pari i krushve, është personi i pari cili do të udhëheqë delegacionin për të kërkuar dorën e nusës. Pra ka një vend shumë të rëndësishëm në familjen e fëmijëve të motrës së tij. Është era e parë, në fakt që po dëgjoj një rast të tillë, një rast tronditës, natyrisht që organet përkatëse, prokuroria,
organet hetimore duhet që ne t'i lejojmë të bëjnë punën e tyre dhe ata të vinë me një material më të qartë në raport me çfarë ka ndodhur, por nëse është pikërisht kështu sikundër është pasqyruar sot nga artikujt ndryshëm në median e Kosovës dhe nga ky emisioni juaj, atëherë kemi të bëjmë me një shpërfaqje të asaj pafuqie që nuk është thjesht varfëri, nuk është varfëri ekonomike. Varfëria ekonomike është thjesht një dimension i shpërfaqjes së pafuqisë. Por flasim për pafuqi në dimensionin intelektual, në dimensionin moral, në dimensionin shpirtëror. Pra kjo është skamja në nivelin më të thellë të perceptimit të skamjes, skamje morale, skamje shpirtërore. Ne kemi një poet të madh shqiptar që njihet si Migjeni. Ai ndërton poemën e mjerimit. Edhe ai thotë që është kafshat që nuk ka përdijet mjerimi. E pra ky është mjerimi në dimensionin më të thellë të tij, kur një nip ngrihet dhe godet dajën e vet, vllajën e nënës tij. Një nip i cili kërkon të bëjë atë që është e paimagjinueshme të bëhet midis dy individëve, dy burrave, jo më brenda familjes, që merr formën e një incesti. Pra kemi të bëjmë me një individ i cili nuk shpërfaq veten si një qenie racionale, nuk kontrollohet nga arsyeja, por kontrollohet nga një botë instiktesh, një botë e cila është e trazuar, natyrisht e ndihmuar edhe prej lëndëve psikotrope që e ndikojnë tek ai që të mos logjikohet, mos mendohet si një qenie racionale, si një person i cili në vend që të dëmtoj, të dhunoj njeriu e tij të afërt, ai në fakt duhet qëndroj pranë tij, duhet ta mbështesë, duhet kujdeset për të. Kjo është familja. Fatkesisht në postmodernitet kemi mbërritur në vendin ku familja po humbet rëndësinë e saj. Ne kemi nevojë që të rikthejmë vëmendjen, syt, zemrën dhe të punojmë të gjithë së bashku për ta forcuar familjen, për ta mbështetur familjen, për të riparë rolet brenda familjes pa demonizuar rolin e mashkullit, sepse fatkeqësisht në perëndim, ajo që bëhet në një rast si ky, është që demonizohet roli i mashkullit, ngrihen në shoqata të caktuara të majta, lëvizje feministe kundra patriarkatit, kundra maskulinitetit, por në fakt, në një histori si kjo, nuk është faj as i patriarkatit, nuk është faj as i maskulinitetit, nuk është faj as i traditës, por është një konglomerat faktorësh të cilët sillen rreth lëndëve psikotrope për mbysjes së arsyes dhe ne jemi përballë një fenomeni i cili na lë pothuajse pa fjalë. Po, në fakt, duhet kaloj sërish pak të Roni për mbas edhe gjitha këto tri fusha që na i sjell në pa një ngjarje e tillë si kjo në fushë Kosovë. Incesti, homoseksualiteti, sepse bëhet fjalë për dy burra, dhe më pas, në fakt, mbas e renditja do duhet të ishte nga përdorimi i substancave narkotike më pas. Roni, nga njerëzit që kemi pasur këtu të ftuar në studio, saktësisht me qendrat që merren me persona të cilët janë të varur nga droga, na kanë thënë se këto ditëve të fundit në Kosovë ka dhe droga të tilla në dispozicion, të cilat edhe ngrisin dëshirën seksuale dhe mbase dhun shumë ju vjen një dëshirë e tillë duke harruar edhe arsyen dhe rolin dhe rolet e tyre që kanë në familje në fakt. Po sigurisht, po dëgjoja me vëmendje para folsit, i cili sqaroi thelbësisht edhe sjelljet të cilat janë të shpërfaqura, megjithatë përveç që janë një sër faktorësh që induktojnë një sjellje të tillë. Ndër tjerash, këtu kemi të bëjmë edhe me faktorë të tjerë neurobiologjik, me gjenet dopaminergjike dhe substancat psikoaktive që kanë një ndërlidhje dhe shkaktojnë apo ndikojnë në shfaqjen e sjelljeve hedonike apo varësinë ndaj sjellje për kënaqësi, për shfrytëzim, dëmtim në rrjedhoja krejtësisht të papërshtatshme duke dëmtuar integritetin e personit tjetër me detyrim. Dhe sigurisht që droga dhe seksi, apo seksi dhe droga, ka një ndërlidhje të gusht logike, studimore dhe empirike, duke shqyrtuar literatura të shumë fishta.